Për shëndetje të ndërruar dhe gjues të Radio Lushnjës në 95.5 MHz, si jemi në emisionin e radhës në Radio këtu, pikrish në valet e Radio Lushnjës, dhe me mua iftuar atë Gjevair Dedej, që ndre e Shqipëri për të folur mjë teme cila është sa humane, por aq dhe e mpret në ditë dhe sot me që ndikon dhe të përse drejti në jetën socialit të gjithë kujt. Kemi për të folur gjëre gjatë mbi familje, familje shqiptare, Një familje e cila ta shumë ka kaluar shumë etapa dhe që shikojmë se, se kundodhët në qëndru e vetë, në tradicionin e vetë, në atë që ne e quajmë të shendë, pjesën e qedizës kryesore të kësaj shëqërije të sotme të shqiptarve. Po jo vetë në shqiptarve që jetoj në Shqipëri. Sepse ne një jemi si karakterë shqiptarë që jemi konservatorë dhe lidur fort me familje, por ndryshimet, situatat koha, tradicionin që ka ndodhur në Shqipëri, Ka ndikuar dashur pa dashur dhe mbi familjet shqiptare. Një temë mpret që uh, pak a shumë të gjithë e ndjejnë me fenomenet që ndodhin dhe dëgjojmë për ditë në informacionet e ndryshme nga rrjetet e ndryshme që vijnë. E sidoqoftë, duke parë gjithë këtë ndjeshmëri sociale që kemi lidhur me familjen, sot Axhever Dedei në mikrofon së bashku me mua do të diskutojmë çështjen e familjes. Në fakt, doja ta filloja bashkëbisedimin me ju, mirëse erdhët një herë në Radio Lushnja sërish. Faleminderit ftesën dhe doja ta filloja pak a shumë këtë tematik për ta trajtuar së bashku duke par pak a shumë flasim shumë jemi shqiptarë kemi shumë popullsi shqiptare e shpërndarë në botë gjithandaj kudo që shkojmë, dëgjojmë, flasim na vi fakte të gjurmë të shqiptarëve po në bazë të statistikeve që keni si uh, institucion vetar uh, lidhur me shqiptarët kudo që ndodhen aktualisht në uh, rrejtë të tyre, pra në gjenezën e tyre, uh, familje shqiptare, uh, ku ka përbërë e sajtë, më thënë, të shtirë dhe gjithë botën? Sa, sa numërojmë ne? Sa, sa shqiptare jemi në gjithë botën? Aktualisht kemi një mision në qende e shenjëtorve Shqipëri, e cila i dedikot familjes. Mm -hmm. Beqenërish grupeve në nevoj për të i sjellë në jetë normale. Mm -hmm. Një ndër arsyet dhe këmgullja është e punës tonë të përditshme është të mbajmë familjen në linjat e veta. Në mënyrë që të trashëgojmë edhe tek pasardhësit tanë një kulturë, një traditë, një gjuhë në mënyrë që ajo mos u mbas. Siç e siç e kemi thënë të gjithmonë, familja është e shenjtë botërisht. Nuk përcaktohet nga as ka ngjyra, as nga përkatësia. ë për sa i përket uh, gjenetikës shqiptare. Për sa i sot uh, nuk mund pretendojmë që kemi vetëm mbarvajtje ose vetëm mirë. Mm -hmm. Sepse ati gjithmonë i referohet një thënie që jeta jetohet në të mirë dhe në të keq. Pra ku ka mirë, ka keq, ku ka keq regulohet dhe bëhet mirë. Është pikërisht misioni jonë që kemi sot. Kemi fatin sot se kemi trajtu më shumë se 300.000 familje në gjithë Shqipërinë, të cilët u kemi dhenë në asistencën tonë për ti mbajtur në linjën e traditës e hershme. Sot gjithmonë duket si kur familja Shqiptare është në nivellet kritike, por fatkej ka edhe fatkejsisht që në vitin 1990 dhe dhejmë sot, e, kemi pasur rreth 780.000 familje. Po, rrethit e 90, për para do më zëndot po, të transicionerit në Shqipëri. Dhe sot, aktualisht, kemi nga mbetur 420.000 familje me nga rreth 5 antarës e cila. Mm -hmm. Pra, mesetarish 5 antarës dhe familje, prap, ne shkojmë dhe një familje e cila kemi pas me, me antarë shumë, prap, tjëndimi që kanë qënë familje të mdaja, me shumë antarë, kjo ndoshta edhe sipas kushteve është të qendrzuara familjet po më brenda një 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 shtëpi të paktën të, të paktën deri në luftën e dytë para luftës së dytë botërore familjet ishin me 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 farafi se nuk ishin me familje po i quaj farefis, uh -huh. sepse ata jetonin të gjithë në një në një në një, një banesë të vetme. Në një çati në vetë, më vetë të gjithë së bashku si një pjesë. Ëh. Dhe në kjo vazhdoi pastaj edhe në kohën e e, kohën e komunizmit që ne kaluam, një tranzicion pavarësisht se ka vlera negative, por gjithsesi e ka ruajtur më së miri familjen, sepse e ruajti po të njëjtë tradita, sepse pavarësisht kushteve të jetesës, familjet ishin më të lidhura. Uh -huh. Po të shqim pak në, në, në rrës global. Se kemi thënë që janë shumë shqiptare që jetojnë në jashtërojve shqiptare. Do mënë në shekuj e shekuj uh, rrasë shqiptarë shqiptare shusë i shushtë edhe qështë e gjuhus uh, gjëndet prezente do më kudo, gjëjmë gjuhën kudo, në të gjithë globin. To janë qështë të cilët cilë i përkasin shtetit i cilët do të ketë evidenze dhe ti se ku ndodhen, uh, ndodhen shqiptare të sot? Me qenë se ne nuk e, nuk e kemi këtë edhe gjithmonë gjithmon mësojmë që shqiptarët janë pak, shqiptarët janë pak, të rejtorët mm -hmm. gjithashtu, për mu nuk, e, nuk rezultonë këshu, sepse ne sot në gjithë botën kemi 29 milion familje. 29 milion familje? 29, familje, 29 milion familje në gjithë të, sh, të shpërndarë në gjithë botën të cilat kanë nga 7 antarës e cilat me prejardhje shqiptare, preard, shqiptare. Me prejardhje shqiptare, me prejardhje shqiptare, me origjinë shqiptare. 49 milion, milion i thon gati goxha një një shifër shumë e madh 35 milion i bie ë nuk e di 300 nga rreth 350 milion banor 350 milion banor po, adohi, po kjo është faktike ne e them edhe pak më parë që duhet evidenca nga nga statistikat fetrore po. në mënyrë të evidentoj Uh, unë ngelët të pak të për të përgëzu uh, in, inisiative e partive politike sot të, të, cilat, fëndosën që edhe emigrantët të, të në listët e votuizve. Pa të jenë pjesë të zhjelit. Kjo është një, pje, një njëndër elementet të cilat identifikojnë si ku ndodhe familje shqiptare sot. Uh -huh. Dhe nëse kjo do të arrihet 100%, atëhere do dalin po në tjetët po në statistike që kemi sot. Pra nuk kemi më se të flasim për 2 milion apo 3 milion apo 4 milion shqiptarë, që kjo është një një, një është një le ta themi troç, është një fjalë degeneruese, mm -hmm. që do të thotë që ne mohojmë veten tonë, që nuk është kështu. Pra që ne kemi ne jemi kemi qenë koloni dhe vazhdojmë të jemi koloni pa anvarësisë se kemi konsiderohemi kontribues për shtete të ndryshme, të cilët janë integru pavarësisht gjuhës që ata flasin sot, Por gjithsesi ata janë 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 prej shqiptare. Mm -hmm. Nuk ka rëndësi sa se, uh, këta bashkombës marrin një pasaportë të një X shteti të huaj, por gjithsesi origjina është shqiptare. Uh, 350 milion familje me rrënjë shqiptare në të gjithë botën banor, ndje sepse 29 milion janë familje mm -hmm. në të gjithë botën, ne që kemi një kapital dhe i fuqi shumë e madhe e shtirë Po e, e kemi trajtuar edhe dhe më parë e kemi trajtuar edhe më parë në emisionet dhe, e që kemi prekur kulturën, traditën e popullit shqiptar, të cilët ishim populli imperator që do të thotë që kishim 970000 km katror territor. Po. Oh. Pra që kjo hum, humbi nuk nuk është një një çështje që ne duhet ta fshijmë nga memoria sepse kjo ka ndodhur pas vitit 1900 sopëzimi i trojeve, ndryshimi i kulturave, sistemeve, asaj gjuhësore dhe asaj fetare. Pra që mrenë një qenë vjetëve, ne i bie që ne kemi më hu vetën tonë, në disa forma. Me gjitha te, uh, unë si atë sot, uh, nuk mund t'i më hoj uh, shqiptarë këndo ndodhë, se fundi e mision njim është që unë t'i shërbej shqiptarë këtë dojë që atë ndodhën në gjithë botën, dhe t'i jem sa më hafër tyre në problematikët që kanë që Për, vetëm për një arsye të vetme, që familja të ruajë traditat, dëgjuan dhe të ketë të, të ketë një trashëgimi. Kjo të, kjo traditë vazhdoi. Atëherë, nëse ne jemi një popull kaq kaq potencial domun të shtirë në të gjithë botën. Le të referohemi pak o, bë, një vëmendje të veçantë deri në vitet 90 kur ne kemi pasi një tjetër sistem dhe pastaj në 94 vite kemi pasi një ndryshim të tranzicionit. Që ka ndodhë me familje shqiptare? Ku jemi në gjëndjen e statistikave aktualisht? Fatë në pas vitit 1990 që ndryshojët e sistemi, ne kishim një ullit mërë një ershme të shkatrejimit familjes. Dhe nuk u kuptua se përse kjo familje u shkatrua, që do të thotë u shpërndamë. Jo e më e bukur është që mërë në dhjetë tjesarit në filluam të integroshim sërisht dhe të rikëtheshim sërisht aty ku ishim. Dhe sot kemi një Shqipëri e cila është e integruar, nëse do në të shiko, shikojmë nga, nga, koncepti i evolimit, ne jemi, jemi shumë më parë. Por, e, alarmi që është bëmë për para, që Shqiptarët janë këshu, apo ashtu që, në thonjë za e, pare gjukue e së për keqë, e faktojnë e, të huaj të binë kundërshtim e vetën e tyre, sepse ata janë duke u këthy, duke ardhur në Shqipëri për ta vizitu vendin. Mm -hmm. Edhe automatikisht unë jamë i bindur se ata kanë kundëstuar, e kanë e kanë kundëstuar veten e tyre për racizmin që kanë treguar kohë më parë. Ëh. Aq më tepër që shqiptarët janë ata që janë janë populli më me bes që që pranojnë të gjitha familjet e botës, qoftë në Amerikë apo qoftë edhe në në Europë apo kudo vend tjetër. Pra që ne jemi një popull human, jemi një popull që nuk kemi luftuar me popujt e tjerë as për territore, as për as për pasuri, as për as për një as një arsye që kemi luftuar. Ngelim sërish një popull vital. Pikërisht. Atëherë le të lëm diskutimin tonë në këtë pjesë të parë pikërisht këtu, në pjesën e tranzicionit që ka ndodhur me familjen shqiptare nga vitet 90 deri në vitet 24 për të rikthyer në pjesën e dytë me mua, Axhevair dhe Dej qendra e shqiptarëve Shqipërinë.